Virozat e stinës kanë shtuar fluksin e personave që kanë marrë ndihmë mjekësore në urgjencën e Spitalit Rajonal të Durrësit. Drejtori i spitalit Gent Kavaja thotë se mesatarisht ka një numër prej 250 pacientësh në ditë, të cilët paraqiten pranë urgjencës. Nga këta 30 deri në 40 janë me simptoma të gripit të stinës. Me ftofjen gjatë dimrit është rritur numri i vizitave pas një periudhe qetësie. Konkretisht në urgjencën e Durrësit, numri vizitave që bëhen në një ditë shkon 200 deri në 250, nga të cilët një numër prej 30-40 dhe gradualisht besojmë që do vijë në rritje, janë pacientë të cilën paraqiten me simptoma të gripit apo me gjendje febrile, të cilat kërkojnë dhe një vlerësim nga mjeku i urgjencës, por kuptohet dhe një terapi dhe ekzaminime për të marrë shërbimin e duhur. Dy janë grup moshat që janë më të rrezikuara për ballë valës së gripit, fëmijët dhe moshat e treta. Kuptohet që grup moshat atëherë do jetë mosha pediatrike, e cila merr shërbimin pranë urgjencës pediatrike, e cila është e mirë furnizuar, e mirë e pajisur mirë dhe me mjek dhe me aparatura të kohës së fundit, kurse grup mosha tjetër që është mosha adulte, e cila është mbi moshën le të themi 60, 65, 70, paraqiten pranë urgjencës së Durrësit me ankesat të llojeve të ndryshme për të cilën do marrin shërbimin. Ajo që është vënë re gjatë këtij viti nga vizitat e kryera në urgjencën e spitalit është dhe rritja e numrit të shtetasve të huaj, të cilët janë paraqitur për ndihmë, si dhe raste të tjera të cilat vijnë nga spitali i Kavajës, por edhe nga fushkruja.